Shikues të radiotelevizionit Syri Blu, në vintin tur takuam edhe një politikan të ri, një politikan aktiv nga Kosova që jeton këtu në Zvicër, bëhet fjalë për Arber Bullakën, një emër i njohur në kantonin e Sengalenit, i cili tashmë është kandidat për këshilltarin e kantonin e Sengalenit për zgjedhjet e 28 shkurtit që do të mbahet në këtë kanton. Atëherë, Arber, si janë duke zhvilluar kampanja, apo si është duke zhvilluar fushata zgjedhore? Fushata zgjedhore është me një status të mirë, dhe me thonë, na kena punu, e kena njësë herët, dhe me thonë, e kena vazhdu edhe prej fushatës e kena pasë në zgjedhë nacionale, për atë normal se jena organizimi është bërë, dhe me thonë, kjo mundet mu përdore edhe për zgjedhë tjera. Mirë po, me 28 shkurt, nuk e kene vetëm zgjedhjet personale, zgjedhjet kantonale, për parlamentin kantonal, mirë po kene edhe zgjedhjet tematike. Dhe më thonë, unë jam edhe aktiv shumë në këtu zgjedhjet tematike për me spjegu disa edhe mergatës shqiptare se për çka është puna, për çka votojme në zgjedhjet shkurt, si shembla duke se cumë si iniciative, të cila është shumë e rëndësishëm për komunitetin tonë, të cila është e rëndësishëm për sekondos, të cila është e rëndësishëm edhe për familjet, të cilat e kanë familjet me dy nacionalitete, ku një pjesë e familjes ndoshta ka marrë ka kryer naturalizimin për pasaportin zviceran, mirë po një pjesë hala e ka pasaportin e Kosovës. Arber, atëre, ju si andari Partisë Social-Demokrate, cilë është e qëndrimi juaj për iniciativën për dëbim? Në cilë është e qëndrimi juaj, do të mbështesni, apo cilat janë dobësit, apo negativitetit e këti propozimin? Kjo iniciativë ka shumë dobësia, dhe më thonë, kjo mësë pare shqitët se iniciativë të cila, dhe më thonë, se donë mi nëzirë kriminellet prej Zvicërë, mirë, po nuk është ashtu. Dhe më thonë, këtu nuk janë pyetjet të kriminellet të rëndë, si përshemë në vrasja, po është një punë për shumë do krimi bagatele, dhe më thonë, do gabime shumë të voglat të cilë mundit më ndosë gjën janit. Ku Zvicërë është një shtetë demokrat, një shtetë modern, dhe e ka konstitutën të cila thëtë se gjdo njëri është para ligjit njajtë. Dhe më thonë, i barabartë, dhe më thonë, e ka dhe dënimet e njajta, mirë po kjo iniciativë e kundështon edhe këti artikli, sepse një zviceran njajtin krim, ndoshta e merë një dënim shumë të vogël, pëtojmë 300 frank dënim, e njajti krim nëse e bandikush një shqiptarë, së shembul, varet cili krimosht në parën ose në dytën herë e nxjerrin edhe jashtë shtetit, edhe sepse ndoshta ngrit këtu në Zvicër, ndoshta edhe ka lindë në Zvicër, dhe këtë këto tema nuk, dhe më thonë, nuk hinë më në vlerë, dhe gjykatësa nuk ka drejt të vendosë ndryshe nëse kjo iniciativë hinë fëqi. Jeni disa kandidatë shqiptarë që kandidoni për parlamentin e Sengalenit. Realisht, cilat janë gjasat që a mundet të kemi një përfaqësues shqiptar në kantonin e Sengalenit? Gjasat janë disa në varet edhe në rajonat zgjedhore, dhe më thonë është dom në 8 zonat zgjedhore, dhe gjithmonë nuk në varet vetëm për kandidatin dhe fushatën e ti, po edhe situacione si i partisë dhe situacione i poplit si janë shansët edhe të kretë partisë. Dhe më thonë, i kena disa shansa, nuk janë shumë të mdoja, mirë për na i ramësu edhe mu mobilizu ma mirë dhe me kryu votus të ri. Dhe më thonë, votu se e kanë marë pasaportën zviceran, se janë naturalizu, edhe votu se ndoshta e kanë mush 18 vjeqë, edhe tani janë kanë drejta të votojnë. Dhe nëse mund mi mobilizu sa ma shumë votu së të ri, i kena shansat edhe ma të mdoja për me pas një, ndoshta edhe 2-3 përfaqësues në parlamentin kantonal. Dhe piqe e fundit, me qenë se jeni aktiv, në politikë, kenit kontaktet të vazhdushme me elektoratin. Si është interesimi i elektoratit, apo i shqiptarve që jetën në Zvicër, për të marrë pjesë në proceses zgjedhore, për të votuar? Mësaj se këna bo një ndryshim shumë të mirë,
Unë ishta para 3 muaj që ishta në tren me deputetin nacional, Barbara Gizi, dhe në atë treni ishte një grupi i trive, dhe më thonë një 15 gjem dhe vajzat të reja, 14-15 vjetë, dhe ata mas pare më kontaktu në mu, dhe më thonë ata e kanë janë informu se unë jam në politikën dhe dhe më thonë njëshin mu ma shumë se deputetet nacional dhe nën kryetarën e partisë socialdemokratën e kretë Zvicrën. Ato nuk e njëshin, mirë po mu si politika më njëshin. Kjo është një shenjë shumë e mirë se dhe më thonë se informuën shumë dhe shpresoj se nuk është vetëm informimi, nuk janë vetëm aktivitetet në Facebook, po janë edhe në marim që ka vlenë, është vota, për me dërgu votën, me dërgu edhe me qitë votën korekte, për me hinë edhe kjo në vlerë, tani jena e kena shansat shumë të mirë. Cili është mesazhi për shikuesit e Radio Televizionit Syri Blu? Dhe a keni njohuri se, dhe me thanë, Radio Televizionit Syri Blu është televizioni i parë në gjuhën Shqipën Zvicër? Po, e për cili, do me thanë, jeni shumë aktiv edhe në apar rjetit sociale. Mesazhi im ishte të krejtë shqiptartë, ku do jene, mas pare të angazhoj për të votoni kunder dur secëm së iniciative, të angazhoj të mi mobilizu edhe krejt shok që kene, këtë familjar që kene, ta dhe më thonë, mustin fushi kjo iniciativ kunder drejtët e familjes, kunder drejtët ndërkombëtare të njerëzit, dhe ju kisha lutë edhe ku ka zgjedhje kantonale për parlamenti kantonal, ose zgjedhje komunale, të mobilizohet, të interesohet dhe të shkoni me votu për kandidatët tonë, për ata që në mbrojnë vlerat tona dhe që në mbrojnë komunitetin tonë. Agoni, falenderit për intervjistën. Falenderit.